Bashk përpara është slogani i PDK-s. Pas vendosjes së Albin Kurtit erdhi vakti me komentu edhe sloganin e PDK-s së Bedri Hamzës. Kam analizuar të gjitha sloganet e partive, pra të LDK-s, AK-s, e Nismës, prandaj bëmë një follow nëse doni me qenë të informuar. Slogani i PDK-s është shumë i zakonshëm. Nuk është slogani më i mirë i mundshëm. Mos të keq kuptohemi, nuk po them që është slogani i keq apo i gabuar, por as nuk mundemi me thonë që është slogani më kreativ. Është i zakonshëm, rrjedhimisht nuk e bën dallimin nga partitë e tjera. Është slogan që nuk rimën bashkë njëjtë sigurisë i vetvendosjes. Fjalia bashk me shumë gjas synon me përçu mesazhin që Bedri Hamza është një lider jo përçarës, jo polarizues. Ndërsa me fjalën përpara, PDK-ja sigurisht nënkupton progresin e Kosovës. Deri tash Hamza është duke bënë një fushat të qetë, pa ndonjë premtim të madh. Ende nuk ka filluar me shpalos programin e tij. I ka bërë disa lëvizje të mira duke kthyer Ramiz Ladrovcin në PDK, duke vendosur disa persona të rinj pa bagazh politik të mëhershëm lart në listë. Ajo që më ka rënë sy është konga zyrtare e fushatës së PDK-s. Partia e dol nga lufta, pra PDK-ja, që në gjirin e saj ka 10 komandantë ish luftar të UÇK-s, ka zgjedhur me bë fushatën me kong anglisht të krijuar nga inteligjenca artificiale. Nuk do të them asgjë më shumë për këtë çështje. Kallzoni në komente se si ju duket slogani dhe kënga në anglisht e PDK-s.